Kuba është përfshirë nga përgatitet e jetëshme për vizitën që do të realizojë në datën 26 mars Papa Benedikti 16. Kjo do të jetë vizita e dyta atit të shendë në dy dekata pas vizitës të më pashme nga Papa Gjom Pali II në vitin 1998. Në sheshin e revolucionit që është i kuresorë në kure qytetin Havana, por realizojë në rinovimet e fundit të në ndërtesave, ndërsa policia është gati të zbatoj një plan madhorë sigurie për kontrolimin e një turme prej qindra mira personash. Gazeta Granma, Organ zyrtari i Partisë Komuniste që udhëheq jetën e shtetit një partiak në një editorial të saj i uroi mirë se Benediktit Benediktit 16. Papa do të pritet nga vetë presidenti Raul Castro, vllai i ish liderit historik Fidel Castro. Ai do të vizitoj katedralen e Virgjëresë së Bamirse të Kobres, e vendosur në një shpat malor dhe cilësuar si një prej pasurive më të ralla katolike në botë, përpara se të udhëheq një mesh në qendër të Havanës.